prodhuesit tanë kanë mundur që jo vetëm t'i kushtojnë vëmendje ushqimit dhe prodhimit dhe orientimit të këtyre praktikave bujësore mjaft mira ku i promovojnë nëpërmjet agroturizmave të ndryshme për shembull nëpër të gjithë Shqipërinë, por edhe në pjesëmarrje të nivelit të lartë në aktivitete të tilla, ku mund të tregojnë historinë e dijebërjes së këtyre prodhimeve, kanë kushtuar vëmendje në aspektin e standardizimit dhe të paketimit të produkteve që janë të rëndësishme për pjesëmarrjen në këto panajire dhe unë mendoj që janë një element shumë i rëndësishëm i prezantimit të Shqipërisë dhe siç thas asaj që ne dim ta bëjmë mjaft mirë në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar. Ajo çka unë do doja të shihja sot këtu në këtë panajir të cilin e përgëzoj edhe për formën e organizimit, edhe për vendosmërinë që për të 500 vit radhazi të bëhet dhe të hapet edhe ndërkombëtarisht. Do doja të shihja më shumë vizitor, do doja të shihja më shumë konsumator, do doja të shihja më shumë fëmijë, do doja të shihja më shumë rini që vjen dhe ndërvepron me prodhuesit tanë, mëson nga eksperiencat e tyre, orientohet dhe shijon praktikisht një sektor i cili është shumë vital, i cili është shumë i rëndësishëm dhe është një shtyllë kurrizore për ekonominë e vendit tonë. E veçanta e panajirit Food and Drink është pikërisht se nëse në një reklam ju shikoni verën, ushqimin, djathin, gatimin, këtu e shijoni, e prekni dhe shikoni dhe cilësinë si ju vjen ai produkt. Prandaj është tepër e rëndësishme që gjatë panajirit të degustoni çdo produkt për të kuptuar shijen e vërtet. Ne gjatë këtyre 3 ditëve kemi hapësira të dedikuar pikërisht edhe gatimit për të promovuar kulinarinë tradicionale dhe të resorteve shqiptare, patjetër që kanë shefat e tyre. Sot kemi disa masterclasse nga disa shefa mjaft të mirënjohur, ndërkohë nga nesër, 2 ditët në vazhdim, kemi konkursin Gastralb 6, i cili ka mbledhur 12 shkollat e hotelerit turizëm të gjithë Shqipërisë, ku do të konkurrojnë ndërmjet tyre të rinjtë të viteve të fundit dhe ku është një mundësi shumë e mirë për të gjithë restorantët që kërkojnë shefa kuzhine të shikojnë talentet e reja të cilët janë duke përfunduar shkollën. Jemi në një moment shumë të rëndësishëm kur u mbyll një vit i suksesshëm nga pikpamja turistike, por nga ana tjetër janë të gjitha premisat që do të jetë akoma dhe një vit 2023 shumë i suksesshëm. Të gjithë mendojmë që është puna e përbashkët që bën që ky vit 2023 të jetë ashtu siç parashikohet i suksesshëm. Por unë do shtoja që fal punës tuaj, fal këtyre 2 komponenteve kryesor, do thoja, të turizmit vendas, që është ushqimi dhe pija, juve kontriboni pikërisht në rritjen e ekonomisë shqiptare, sepse në momentin që dikush provon, pëlqen, shijon, rikthehet me atë kënaqësi. Është Agna Group dhe në këtë panajir ne prezantohemi me atë që quajmë departamenti Kronika, pra janë përzgjedhur produktet, të cilat janë të përshtatshme eksaktësisht për kanalet tregtare, bizneset për cilat ne flasim. Më specifikisht kemi brande si Heineken, Amstel, Elbar, pjesa e birave janë produktet alkoholike të kompanisë Diageo, kuptohet uji Spring, uji Glina, verat, kafe, pjesa e Nestle me Bondi. Pra janë është një gamë gjerë produktesh dhe paketimesh ekskluzivisht për panajirin e Horekës. Dhe ne i quajmë departamenti Horeka sepse është departamenti brenda Agna Group që i dedikohet specifikisht shërbimit të këtyre kanaleve tregtare. Panajiret janë gjithmonë një mundësi shumë e mirë për të sjellë bashk atë çka mund të ofrohet dhe klientët që prej vërteti ka nevojë për shërbimet apo produktet që ne ofrojmë, po ashtu edhe lojtarë të tjerë brenda kategorisë. Kështu që janë një mundësi shumë e mirë për të sjellë bashk njerëzit, për të folur, për të komunikuar, për të vendosur kontakte, për të prezantuar produktet, për të dëgjuar, për të kuptuar më tepër çfarë kanë nevojë klientët. Kështu që është një mundësi shumë e mirë për të sjellë bashk grupe të ndryshme interesi që të rritet biznesi dhe të funksionojë sa më mirë në çdo hallk të vetën. Si për ne, ashtu edhe për klientët tanë, edhe kështu me radhë. Te ky panajir ne me zotërit me Pierre Gjorgjun që është tu, jemi duke bërë një promovim të një kantine që
Presuppozohet në të ardhmen do të jetë pjesë e tregut shqiptar, që quhet Tenuta Stella, që na kena vendosur aty. Në fakt kena edhe disa banera, disa gjëra këtu. Il motivo è molto semplice, noi siamo già presenti con Wine Plus in questo momento in Albania, noi puntiamo in particolare al mercato dei Balcani, non solo a quello albanese, mi riferisco a Kosovo, Macedonia, Bosnia e Herzegovina, parte della Serbia e parte del Montenegro, dove noi come italiani siamo presenti. Puntiamo su due fasce di mercato, una media dove siamo presenti con i vini Bortolusso, cioè pianura friulana, e una di alta, altissima qualità dove siamo con i Chianti Gallo Nero, Casale dello Sparviero, e uno, come dicevo, con Tenuta Stella del Coglio.